Nata bie ngadal, shumë ngadal, si një shall I mëndafsht që shtrihet me kujdes mbi supet e botës së lodhur. Qielli ndryshon ngjyrë gradualisht, nga blu I thellë në violet të zbehtë, pastaj në të zezë kadifeje, të butë dhe të dendur si një duvak I qëndisur me yje. Dhe ti je këtu, I shtrirë, I rehatshëm, duke dëgjuar, duke ndjerë, duke u lënë të shkrihesh ngadalë në rehatinë e natës. Diku larg, mbi kodra të gjelbra dhe fushat e heshtura, ret fillojnë të mblidhen. Jo me nxitim, jo me zhurmë. Ato vinë si mysafir të mirëpritur që njohin rrugën dhe njohin momentin e duhur. Mblidhen me butësi, qarkullojnë njëra mbi tjetrën dhe gradualisht mbulojnë çdo yll të fundit, duke krijuar një qiell të plot, të dendur, nën të cilin bota ndjehet e mbrojtur dhe e sigurt. Është ai lloj qielli që të bën të ndihesh se nata ka bërë çatinë e vet, të veçantë dhe të fortë, vetëm për ty. Pastaj vjen era e parë. Ajo nuk fryn fort, nuk tund degët me forcë. Ajo prek vetëm majat e barit, kalon në përgjethet e lisave me një zë shumë të ulët, si fshfëritje e fëmijëve të fjetur, dhe mbart me vete një aromë të ftohtë, të lagësht, të shëndetshme, aromën e shiut që po afrohet. E njeh atë aromë apo jo? Ajo aromë e tokës kur ajo pret shiun, ajo aromë e ajrit kur ai bëhet I freskët dhe I pastër pak sekonda para se pika e parë të bjerë. Është një nga aromat më të vjetra të botës, dhe trupi yt e njeh atë instinktivisht, me thellësi, me dashuri. Ajo aromë të thotë, je I sigurt, je në vendin e duhur, gjithçka është mirë. Dhe pastaj, dëgjo, pik e parë. Bie mbi një gjethe të madhe pjepri pranë dritares, bën një tingull të vogël, të rrumbullakët, të plot. Pastaj tjetra, pak më larg mbi çatinë e shtëpisë. Pastaj edhe një tjetër, mbi tokën e lagur, dhe shumë shpejt, por jo me nxitim, shiu fillon të bjerë I gjithi, jo me stuhi, jo me thëndër, por me atë ritëm të qetë dhe të vazhdueshëm të shiut të natës, të shiut që bie për të larë botën dhe për të lënë gjithçka të fjej. Ti ndihesh të mbuluar, nën çatinë tënde, nën bataninën tënde, nën tingullin e qetë të shiut mbi xham, ti je plotësisht I sigurt. Bota jashtë lahet ngadalë, bota jashtë qetësohet, dhe ti bashkë me të qetësohesh. Frymare thellë, lëre ajrin të hyjë ngadalë, të mbush gjoksin, të hap supet, pastaj lëre të dalë, ngadalë, gjatë, plotësisht. Ndjej si trupi yt bie pak më thellë në shtratin tënd, ndjej si muskujt e supeve lirohen, ndjej si balli yt zbutet. Është fillimi I natës, është fillimi I pushimit, është fillimi I gjumit. Nata ka ardhur, shiu ka ardhur, dhe ti mund të lësh gjithçka. Në qytetin e vogël të bredhajve, rrugët janë të boshe në këtë orë. Llampat e rrugës ndriçojnë me dritë të jelbërt portokalli mbi asfaltin e lagur, dhe çdo pikë shiu që bie bën unaza të vogla perfekte, që shfaqen dhe zhduken menjëherë si mendime të lehta para gjumit. Rrugët janë të heshtura, makinat janë dalur, dritat e shtëpive janë fikur njëra pas tjetrës, si sytë e botës që mbyllen gradualisht. Në njërin nga ato shtëpi, dritarja e dhomës mbetet pak e hapur, vetëm 1 centimetër, vetëm sa të lejojë erën e shiut të hyjë me butësi. Era sjell tingullin e plot të shiut, sjell freskinë e natës, sjell ndjesinë e botës së jashtme duke fjetur nën shi. Dhe brenda, dhoma është e ngrohtë. Llamba e vogël mbi tavolinën e natës I jep një dritë shumë të butë, shumë të zbeftë, që bën hijet murit të duken si vija të qëndisura me penë. Gjithçka në atë dhomë flet me të njëjtën gjuhë, rehati, qetësi, gjumë. Brenda asaj dhome ndodhet liri. Ajo qëndron e shtrirë, me syt gjysmë të mbyllur, duke dëgjuar shiun. Ajo nuk kujton asgjë të rëndësishme tani. Mendja e saj nuk është askund, nuk është në punë, nuk është në planifikim, nuk është në shqetësime. Ajo është vetëm këtu, në këtë çast, me shiun dhe me natën,
me frymarrjen dhe me qetësinë. Kjo është historia e asaj nate, historia e shiut dhe e qetësisë, historia e gjumit. Pak jashtë qytetit, mbi një kodër të butë të mbuluar me lisa të vjetër, qëndron një shtëpi e vogël prej guri. Muret e saj janë të trash, ndërtuar me durim nga duart e njerëzve që dinin se si të bënin gjërat qëndruese. Çatia prej tjegullash portokalli ka vite që shikon shirat e kaluar, dhe secili shi e ka lënë pak nga ngjyra e tij, pak myski e shil nën buzë, pak vija gri nëpër tjegulla, pak patin kohore që e bën të duket si pjesë e kodrës vet, si diçka që ka rënjë si lisa. Rreth shtëpisë rriten bimë që askush nuk i ka mbjellë me qëllim. Hithrat e egra, luledielli i vogël me petale vjollce, bari i lartë i gjelbër që lëviz si val kur era kalon nëpër të. Në anën e djathtë të shtëpisë, afër derës së vjetër prej lisi, rritet një dëllinje lashtë, me trung të harkuar dhe deg të përhapur gjerë si krah. Ajo dëllinjë ka parë shumë net me shi, ka ndjerë shumë era, ka mbajtur mbi gjethet e saj shumë pika të rënda argjendi. Kjo shtëpi është shtëpia e Ilit. Ai është gjyshi moshuar me flokë të bardhë si leshi i dhenve të malit dhe me duar të mëdhar të fuqishme, që tani pushojnë mbi bataninë e lëshuar prej leshi me ngjyrë krem. Ai fle prej kohësh. Frymarrja e tij është e rregullt si metronomi, e ngadalt si valjet e një lumi të qetë. Gjumi i tij është i thellë si pusi i fshatit, por para se të flinte, Ili ka ndezur dy gjëra, një qiri të vogël me aromë lavandeje mbi rafin e bërë me dëllinjë dhe dritaren e vogël anash krevatit. Qiri i digjet, shumë ngadal, flakza e tij fare e vogël, lëkund her pas here kur era kalon nëpër dritaren e hapur dhe hijet valzojnë butësisht në mur si valët e ujit. Aroma e lavandës përzihet me aromën e shiut dhe krijon diçka shumë të veçantë, diçka që ndihet si gjumi materializuar, si nëse gjumi vetë do të kishte aromë, do t'ishte kjo. Jashtë dritares, lisat e kodrave janë të mbuluar me shi. Çdo gjethe shkon e vjen me ritmet e shiut, e gëzon atë ujë, e absorbon, ja dhuron trungjve të vjetër. Trungu i lisit të parë, ai me të cilin fillojnë kodrat, është aq i vjetër sa lëkura e tij ka rrudha si fytyra e të moshuar. Uji rrjedh nëpër ato rrudha si nëpër kanale të hershme, përfundon pranë rrënjve dhe toka e lagët absorbon gjithçka me kënaqësi. Në nqetin e shtëpisë, tingulli i shiut është i ndryshëm se sa duket nga larg, ka densitet, ka shtresa, ka ritëm. Fillimisht dëgjon tingujt e mëdhenj, shiun mbi tjegulla, shiun mbi gjethet e dëllinjës, shiun mbi barelin e druri ku mbledhet uji pranderes. Por pastaj, nëse qetëson mendjen dhe dëgjon me vëmendje, gjen tingujt e vogël, pikën e vetme që bie nëpër oxhak. Dë godet hirin e ftohtë, tingullin e ujit që rrjedh nëpër ullukun metalik, zhurmën shumë të butë të shiut mbi dheun e lagur të kopshtit. Gjithë kjo është muzikë. Muzikë e natyrshme, e pa përgatitur, e pa gabueshme. Muzikë e natës. Ili e ka dëgjuar atë muzikë gjithë jetën. Si fëmijë, flinte në të njëjtën çati. Kjo shtëpi ka qenë edhe e gjyshes dhe e gjyshit të tij. Dhe shiu mbi tjegulla ka qenë gjëja e parë dhe e fundit që ka dëgjuar çdo natë me shi. Ka pasur natë kur shiu ka qenë kaq i lehtë, sa pothuajse nuk ka ekzistuar. Vetëm një fshfëritje e heshtur. Ka pasur natë kur era dhe shiu kanë bërë tinguj si muzikë nate. Melodi pa emër, por me ndjesi. Dhe çdo herë, pa dallim, shiu e ka fjetur Ilin. Çdo herë, trupi i tij e ka njohu atë tingull si sinjal të qetësimit, si komandën e butë të natyrës që thotë: tani është koha. Tani mund të lirohesh. Tani mund të flesh. Kjo është fuqia e shiut. Nën shiun, kopshti i Ilit bëhet diçka tjetër. Gjatë ditës, ai është thjesht kopsht, me rrëmujen e tij të dashur të bimëve, me shtigjet e ngushtë mes luleve,
me pemën e mollës pranë murit të vjetër. Por natën, nën shi, kopshti ndryshon personalitet. Gjesjet bëhen të ndritshme. Çdo pikë shiu që qëndron mbi to reflekton dritën e dobët që vjen nga llampa e vogël e derës. Kështu, i gjithë kopshti shkëlqen me pika të vogla, si miliona yje të vegjël të rënë nga qielli dhe ngecur mbi gjethe. Lulet janë mbyllur për natën. Lulet janë të zgjuara kur bëhet fjalë për kohën e tyre, por edhe të mbyllura, ato mbajnë një lloj bukurie. Petalet janë mbledhur bashk, si duart e mbledhura para gjumit. Krimbi i tokës, ai banori heshtur të nëndeshmes, ka dal pak sipër tokës nën shi. Ai nuk i friksohet shiut, ai e dashuron shiun. Uji bën tokën të butë dhe të frymyshme, dhe ai mund të lëviz lirshëm nëpër to, duke bërë punën e tij të heshtur, duke rrotulluar tokën, duke e bërë të shëndetshme. Në kopshtin e ilit, krimbat janë si miniatura ekipesh nate. Punojnë kur bota fle. Diku mes bimëve, një gur i sheshtuar prej ili si karrige e vogël është i lagur tani. Ai gur ka parë shumë gjëra nga ai kopsht. Butëla ditën, zoq në mëngjes, hënën e plot natën. Tani, shiu bie mbi të, dhe ai mban çdo pikë pa ankesë, i rënd dhe i qëndrueshëm si gjithmonë. Pemëza e mollës, ajo me degët e harkuara dhe me mollët e reja akoma të gjelbëra, e ka lëshuar pak qarkun e saj kur shiu filloi. Degët bien pak, jo nga rëndësia, por si lëshim, si qëndrim relaksues. Edhe pemët relaksohen nën shi, edhe pemët njohin momentin e qetësimit. Përtej murit të kopshtit, shtegu i ngushtë që të qon drejt lisave është i mbuluar tani me pika të mëdha shiu, që bëjnë gropa të vogla në dheun e butë. Dritat e rrugës nuk arrin deri këtu. Kjo pjesë e botës është në errësirë të plot, të butë, të sigurt. Errësirë jo të frikshme, por të mbrojtur, si errësira brenda kapakve të mbyllura të syve. Nëse do të ecje në për atë shteg tani, dhe nuk duhet ta bësh, je shumë rahat ku je, do të ndjeshe nën këmbë tokën e zbutur nga shiu, do të ndjejesh ujën e lehtë mbi fytyrë, do të ndjejesh aromën e ndjerme të lisave me shi, do të ndjejesh se jeton thellë dhe plotësisht. Por ti nuk duhet të lëvizësh, ti mund të qëndrosh pikërisht ku je, të mbuluar, të ngrohtë, duke dëgjuar, duke imagjinuar, duke u lënë të bartet nga rrëfimi, nga dalë, si një varkë e vogël mbi ujë të qetë. Diku tjetër, shumë afër, por edhe shumë larg, ndodhet një bujtinë e vogël pranë një reke. Reka rrjedh në përshkëmbinj të rrumbullakët dhe bën muzikën e saj të vazhdueshme, melodinë e saj shumë mijëvjeçare, që është e njëjtë dhe e ndryshme çdo sekond. Uji kurrë nuk është i njëjtë. Çdo pikë e tij ka udhëtuar nga vende të ndryshme, nga shiu i kodrës, nga burimi i fshehur mes gjandrave, nga bora e shkrirë e majave larg, dhe gjithë ato pikë bashkohen këtu, bëhen rek, bëjnë muzikë, vazhdojnë udhëtimin. Bujtina ka vetëm disa dhoma, muret janë të holla dhe nëpër to kalon tingulli i rekës si tingulli i muzikës nate. Çdo person që qëndron aty natën dëgjon rekën, edhe kur nuk e dëgjon me vesh, e dëgjon me trup, si dridhje shumë të lehta, si puls i butë të natyrës. Në dhomën e dytë, pranë dritares me perde të trasha të kaltër të zbehur, ndodhet Artan. Ai ka udhëtuar gjatë ditës në për rrugë malore dhe trupi i tij është i lodhur me kënaqësi. Ajo lodhje e shëndetshme e muskujve të punuar, e frymës së thithur deri në fund, e këmbëve që kanë ecur shumë dhe kanë kënaqur duke e bërë. Ai qëndron i shtrirë mbi krevatin me dyshek të trash prej leshi, me batanin e rënd mbi trup. Dëgjon rekën,
dëgjon shiun mbi çatin e lehtë të bujtinës, dëgjon erën që lëviz në përpyet rreth e rrotull, dhe trupi i tij, i lodhur dhe i ngrohtë, shkon ngadalë drejt gjumit. Lodhja e shëndetshme është si dorë e butë që të shtyn drejt gjumit, nuk të shtrëngon, nuk të detyron, thjesht të frymëzon, thot ngadalë me zë shumë të ulët. Fle tani mund të flesh. Trupi ka bërë gjithçka, ka ecur, ka frymëmar, ka parë bukuri. Tani mund të pushoj, tani mund të lirohet. Dhe Artan e lëshon veten. Muskujt i relakson njëri pas tjetrit. Këmbët e para, pastaj ijet, pastaj shpina, pastaj supet dhe krahët, pastaj qafa, pastaj fytyra. Ky është rituali hjeshtur, i njohur mirë. Trupi e di se si të lirohet. Trupi e di gjumin si e di frymëmarrjen, natyrshëm, pa mendim, thjesht duke qenë. Shiu vazhdon, reka vazhdon, nata vazhdon. Artan fle. Pak kilometra larg bujtinës, aty ku kodrat rriten dhe bëhen male, fillon pylli i pishave. Është një pyll i vjetër e dendur, ku trungjët janë kaq të afërt njëri me tjetrin, sa duken si muret. Degët e pishave mbajnë gjilpërat e tyre gjithvjeçare. Ato gjilpëra shumë të shkurtra, pak të ashpra, të gjelbra si i lulishtja e thellë. Dhe nën shi, pishat bëjnë tinguj shumë të veçantë. Nuk është si tingulli i shiut mbi gjethet e gjëra. Me pishat, shiu kalon në përgjilpërat e dendura dhe krijon një zhurmë shumë të hollë dhe shumë të dendur në të njëjtën kohë, si fshfëritja e miliona shpenzave shumë të vogla që fluturojnë bashk. Është tingull hipnotik, tingull që mbush mendjen dhe e lë bosh një herësh, sepse është kaq i plot sa nuk mbetet hapësyrë për mendime. Tokë nën pishat është mbuluar me gjilpëra të vjetra, shtresa pas shtrese, vite pas vitesh. Shtresa e gjilprave të vjetra është sfungjere pak, thith ujin e shiut me butësi. Hec mbi të dhe ndihet si ecesh mbi qilim të trash. Nuk bën zhurmë. Ndihet diçka midis qetësisë dhe ëndërimit. Në përpyllin e pishave nuk shesh shumë larg. Mjegulla e lehtë e natës ka filluar të mbushet në përtrunj, duke bërë çdo shteg të duket sikur zhduket pas disa hapash. Por kjo mjegull nuk është e turbullt apo e rrezikshme. Është si velo e bardhë, shumë e hollë, si frymarrja e pyllit vet materializuar. Kur shiu godet gurzin e malit, bën tinguj të ndryshëm. Gurët e mëdhenj të shesht lëshojnë tingull si daule e butë. Gurët e vegjël të rrumbullakët lëshojnë tinguj shumë të lartë dhe të brisht, bashk krijonin muzikën e pyllit, ato ritme natyrore pa instrumentist, pa dirigjent, pa partitje. Lulzat e egra të pyllit, ato me petale shumë të vogla portokalli dhe me qendër të artë, janë mbyllur plotësisht tani. Janë blokuar bashk petalet, formojnë balone vogël të mbrojtur. Pika shiu qëndron mbi majën e çdo baloni luleje, si xhevahiri vogël transparent dhe i rrumbullakët, duke reflektuar të gjithë botën e vogël rreth e rrotull. Gjeli i pyllit, ai zog i madh me pend blu metalike dhe me bishtin si shpatore, ka gjetur streh në ndek të ulët të pishës më të vjetër. Ka mbledhur pendët rreth trupit, i ka mbyllur sytë e zinj si mbylljet e kamerave dhe qëndron i palëvizshëm si skulptur guri. Fle me të gjithë qetësinë e botës. Nëse do të zbriste nga pylli i pishave, pas rreth 20 minutash ecje në përshteg të ngushtë, do të arrije në liçenin e vogël. Ai liçen ka emër, por njerëzit e zonës e quajnë thjesht liçeni i urtë. Jo nga që dikush e emërtoi kështu,
por nga që gjithkush që qëndron atje për pak minutash, ndjen diçka specifike. Qetësi mendore. Qetësi që vjen nga brenda, jo nga jashtë. Uji i liçenit është shumë i qetë zakonisht, si pasqyrë e madhe e qiellit, por natën, nën shi, ai ndryshon. Pikat e shiut që bien mbi sipërfaqen e tij krijojnë rrethe të panumërta, rrethe brenda rrethesh, rrath që ngrihen dhe zhduken, shfaqen dhe treten, si mendime të lehta që vinë dhe shkojnë. Sipërfaqja e liçenit nuk qetësohet kurrë plotësisht nën shi, por as nuk trazohet. Është e gjallë, por me qetësi. Është dinamike, por me butësi. Bregun e liçenit e mbron një shelgji vjetër. Shelgji është pemë unike. Degët e tij bien poshtë, si flokë të gjatë, të vazhdueshëm, duke arritur gati deri te uji. Nën shi, degët e shelgjit janë shumë të lështra. Shelgu janë të rënda dhe bien akoma më poshtë, akoma më butë, duke lëvizur shumë ngadalë si kordona harmonieje. Uji i shiut rrëshqet nëpër to si mbi shirita mëndafshi. Kurbëzat kalojnë sipër liçenit nëse nuk shi, por natën me shi, ata qëndrojnë fshehur në ngjethe. Vetëm zëri i tyre i hollë, i lartë, del her pas here nën shiun, jo si thirrje, por si shënimi vetëm, note vetme e qëndrisë, që qanë shiun dhe arrin disi tek dëgjuesi. Është tingull kaq i pastër sa tingëllon artificial, si not flautas të lëshuar nga muzikanti madh. Pran liçenit, mbi gurin e sheshte që del pak nga uji, ndodhet dikush. Një grua me mantel të gjatë gri, me kapuç të hedhur mbi kokë, duke shikuar ujin. Ajo quhet Drita. Ajo ka ardhur këtu vonë, shumë vonë, kur të gjithë të tjerët kishin shkuar të flenin, sepse ajo kishte nevojë për këtë moment, nevojë për liçenin, nevojë për shiun, nevojë për errësinë e qetë të natës. Nuk mendon asgjë të veçantë. Mendja e saj nuk është bosh, mendja kurrë nuk është plotësisht bosh, por mendimet e saj janë si rete ato liçeun. Vinë, qëndrojnë, kalojnë, nuk ngjiten. Ajo nuk i kap, nuk i analizon, nuk i gjykon. I le të kalojnë si pikat e shiut mbi sipërfaqen e ujit. Frymëmarrja e saj është e thellë dhe e rregullt. Çdo frymëmarrje sjell aromën e liçenit, aromën e shiut, aromën e pishave nga larg. Çdo nxjerrje sjell lëshim të lehtë, një pak tensioni të mbledhur gjatë ditës. Ajo nxjerr frymën ngadalë dhe ndjene se diçka brenda saj zbret pak, si ai ndjesi kur uji me jastëk ngrihet pas rehatimit. Shiu vazhdon, liçeni vazhdon, shelgu vazhdon të tund degët e tij si flok, dhe Drita, ngadal, ndjen gjumin duke ardhur. Ngrihet nga guri i sheshte, ndjek shtegun mbrapsht në përpyllin e pishave, dhe shkon drejt shtëpisë, duke mbajtur të gjithë qetësinë e liçenit brenda saj. Pranë qytetit, para se fusha e luleve të fillojë, shtegu kalon nëpër një fushë drithrash. Drithrat janë të gjatë dhe të shëndetshëm, dhe natën, nën shi, lëvizin në valë shumë të ngadalta, si oqeani gjelbër nën hënën e fshehur prapareve. Çdo shkulm i drithrave mban pika të rënda shiu. Ka pak dritë, ku imazhet fillojnë të vinë vetë, pa u thirrur, si mysafir të ëmbël. Ku ndjesit kthehesh her pas here tek momenti i tanishëm, dhe her pas here lëviz larg, drejt botëve të brendshme. Kjo është zona e gjumit, kjo është porta e ëndërrimit. Mos lufto atë, lëje të vijë, lëje të marrë ngadalë si dallgë ngrohtë. Nuk duhet të bësh asgjë, nuk duhet të mendosh asgjë, thjesht dëgjo, thjesht ndjej, thjesht je. Shiu mbi kurriz,
era e butë, dhëmbi shumë i lehtë i bataninës mbi lëkurë, frymëmarrja e ngadalt, e rregullt. Ti je duke fjetur. Brenda shtëpisë, drita e vogël e lambares mbi tavolinën e natës vazhdon të digjet. Ajo dritë nuk është kurrë shumë e ndritshme. Ajo nuk ishte menduar të ofronte dritë të leximit apo dritë të punimit. Ajo ishte menduar vetëm për këtë, për natën, për gjumin, për rastin kur dikush zgjohet në mes të natës dhe ka nevojë të shohë diçka pa u habitur nga drita e fortë. Flakza e qiriut tundet ngadalë. Lëvizja e saj nuk është rastësore. Ajo ndjek erën, ndjek frymëmarrjen e dhomës, ndjek ritmet e mikrojetës së ajrit që edhe brenda mureve të mbyllura janë gjithmonë prezent. Flakza lëviz majtas, djathtas, pak poshtë, pak lart. Kur nuk fi, kur nuk luan fort, vetëm tundet. Hija e saj mbi mur tundet gjithashtu. Forma e hijes ndryshon me çdo lëvizje të flakzës. Bëhet e gjatë, pastaj e shkurtër, pastaj e gjerë, pastaj e ngushtë. Kjo valle e hijeve është fillimi i ndërmjetësimit të gjumit. Ato forma të buta dhe kalimtare që sytë gjysmë të mbyllur i shohin si imazhe të vërteta. Liri e shtrirë mbi krevatin e ngrohtë shikon flakzën nga poshtë kapakëve gjysmë të mbyllur. Sytë e saj nuk janë të hapur plot, janë vetëm me ndriçim, vetëm me pak dritë. Flakza i duket si dritë larg, si feneri i anijeve të hershme, si dritë e shtëpisë nga larg, kur kthehesh vonë dhe e sheh atë dritë të vogël të ndezur dhe dini se dikush po të pret. Ajo ndjenjë sigurie, dritë e ndezur, shtëpi e ngrohtë, dikush po pret, është ndërmjet ndjenjave më të hershme dhe më të thella të njeriut. Është ndjenjë koduar thellë brenda nesh, e trashëguar brez pas brezi. Dhe çdo herë kur ndjen atë ndjenjë, trupi e njeh, që të sohet dhe lirohet me lehtësi drejt gjumit. Liri mbyll syt. Qiria vazhdon të digjet. Shiu vazhdon të bjerë. Larg, shumë larg. Aty ku pyjet bëhen shkëmbinj dhe shkëmbinjt bëhen maja, ekziston një botë tjetër. Bota e maleve natën me shi është diçka që pak syra e kanë parë, por ajo ekziston. Shiu në majet e maleve nuk bie si shiu i fushave. Bie me shpejtësi, me drejtim, si cuar nga era e madhe e lartësive. Bie me kënde të çuditshme, thuajse horizontale herë, thuajse vertikale herë. Por edhe kjo shi ka ritmit e vet, ka qetësinë e vet, ka muzikën e vet. Vetëm se është muzikë e shprehur me intensitet pak më të madh, si simfoni e interpretuar me disa instrument më shumë. Shkëmbinjtë e maleve janë të mëdhenj dhe të lashtë. Ata kanë qenë atje shumë para se bota të ketë emra. Shiu i bën pak të lagur sipër, por nuk i ndryshon. Ata mbeten si janë, masiv, të qëndrueshëm, të palëvizshëm. Vala e mjegullës kalon nëpër to si mendimi kalon në përmendje, lirisht, pa ndalur, pa lënë gjurmë të qëndrueshme. Në një shkëmb të madh, kur i streh natyrale, dy pelikan male shflejnë. Janë të mbledhur bashk, pendët e tyre të bardha pak të njoma, kokat e futura nën krah. Ata nuk i friksohen shiut dhe nuk i friksohen natës. Flejnë me atë qetësi absolute që vetëm kafshët natyrore e njohin. Gjumë pa ankthin e të nesërmes, pa shqetësimin e çastit tjetër. Thjesht gjumi thellë dhe i plot. Majat e maleve në errësirë duken si silueta të mëdha, si figura të vjetra që rrin ulur dhe shikojnë horizontin. Ato silueta janë të qeta, ato silueta nuk lëvizin, ato janë atje gjithmonë, edhe kur nuk i sheh, edhe kur errësira i mbulon plotësisht. Dhe kjo qëndrueshmëri, kjo prani e madhe dhe e heshtur e maleve jep ndjenjë të sigurisë. Ndjen se gjithçka ka themel, ndjen se bota është e qëndrueshme nën këmbët e tua,
edhe kur ti nuk e sheh. Rrëka e vogël që nis nga malet, kalon në përgur dhe në përdeg të rëna, bën kthesa dhe drejtime, ndalon pak prapa gurit të madh, pastaj rrjedh sërisht me forcë të re. Ajo rrëk ka origjinën e saj larg lart, në vendin ku bora shkrihet ngadalë gjatë muajve të ngrohtë, dhe uji rrjedh i ftohtë e i pastër poshtë shpatit. Uji i saj është i ftohtë si akulli, i pastër si kristali, dhe bën tingullin e vet, specifik, tingull të lartë dhe të gëzueshëm, tingull të lirisë. Nën shiun e natës, rrëka bëhet pak më e madhe. Pikat e reja të shiut shtohen rrjedhësisë ekzistuese dhe ajo rrjedh pak me shpejtësi, pak me zë më të lartë. Por edhe kjo shtim zëri është e butë, është progresive, është e natyrshme, sikur muzika bëhet pak me intensitet, por mbetet e njëjta melodi. Ora e mesnatës. Kjo orë ka personalitetin e vet. Nuk është mbrëmje as mëngjes, nuk është fillim as fund, është pika e mesme, ekuilibri i natës, momenti kur errësira është plotësisht e saj dhe drita nuk ka filluar ende të mendoj për kthim. Në orën e mesnatës, bota është më e qetë se çdo kohë tjetër. Rrugët janë bosh, dritaret janë të fikura, zërat njerëzor janë heshtur, mbeten vetëm zërat e natyrës, shiu, ku çdo gjë është saktësisht aty ku duhet të jetë dhe asgjë nuk ka nevojë të lëviz. Guri është gur i plot, pema është pemë plot, liçeni është liçeni plot, nata është natë plot, dhe ti, i shtrirë atje ku je gjithashtu i plot dhe i qetë dhe i mbrojtur dhe i ngrohtë. Ti je pikërisht aty ku duhet të jesh. Kjo natë, ky çast, kjo frymëmarrje, të gjitha janë saktësisht ashtu si duhen. Frymëmarre ngadalë, mbaje pak, lëre të shkojë ngadalë. Trupi yt është i rënd tani, rënd me kënaqësi, rënd si pambuku i lagur, jo pa formë, por i plot, i mbushur, i kënaqur. Krahët e tu janë të rënd, këmbët e tua janë të rënd, qafa dhe supet janë të rënd dhe të rehatshëm. Çdo pjesë e trupit tënd ka gjetur pozicionin e saj të natyrshëm dhe ka vendosur të qëndrojë aty. Poshtë maleve, aty ku toka bëhet e sheshtë dhe shpati i butë ka pjertësitë e lehtë, ndodhet fshati. Nuk është fshati madh, nuk ka shumë shtëpi, vetëm aq sa nevojiten, vetëm aq sa kanë zënë rënja atje, me vite, me dashuri, me qëndrim. Çdo shtëpi ka historinë e saj, kujtimin e saj, njerëzit e saj. Fshati natën me shi bëhet diçka shumë të veçantë. Tymthana e ndonjë oxhaku pikon akoma, jo shumë, vetëm pak tymi holl bardh gri, që ngjitet ngadalë dhe tretet menjëherë në shiun e natës. Ai tym tregon se dikush brenda ka ndezur zjarin herët, para gjumit, dhe ngrohja ka mbetur edhe tani. Ngrohja e atij zjarri nuk vdes shpejt. Ajo vazhdon të punojë me durim edhe pasi flakëzat kanë shupur. Kafshët e fshatit janë të qeta. Qeni me qafore të kuqe ka fjetur nën shtragun para derës. Macja me ngjyrë kashte ka gjetur vendin e saj mbi sanën e thatë brenda stalit dhe është kapur aty si anijet ankorohen. Thellë, me qëllim, me kënaqësi. Pulat janë mbledhur bashk mbi shufrat e tyre brenda kuzhinës së vjetër dhe bëjnë tingullin e tyre të ulët, gurgullues, të ngrohtë. Ai tingull specifik i pulave që flen, i cili nuk ngjan me asgjë tjetër në botë, por që, nëse e ke dëgjuar ndonjëherë, të sjell menjëherë ndjesinë e fëmijërisë, të verës, të verandës me dru, të gjyshes. Në mes të fshatit, sheshi i vogël me çezmin e gurtë. Uji i çezmës rrjedh gjithmonë, dimër e verë, ditë e natë, me shi e pa shi. Uji i freskët i burimit, uji i ftohtë dhe i shishëm. Nën shi, zëri i çezmës bëhet pak i humbur me zërave të tjera, por vazhdon. Vazhdon me qëndreshmërinë e saj të qetë, siç ka vazhduar gjithnjë. Pranë çezmës,
Guri I madh ku njerëzit ulen gjatë ditës. Shiu I butë mbi gjethe thot, relaksohu. Shiu I mesëm mbi çatin thot, je I mbrojtur. Shiu I rrëmbyeshëm mbi xham thot, bota është e gjallë dhe ti je brenda, I sigurt. Pika e vetmuar që bie mbi gurin e lagur thot, çdo gjë ka kohën e vet. Rjedha e ujit në përulluk thot, gjithçka kalon, gjithçka kalon, gjithçka kalon. Dhe bashk, gjithë ato tinguj, gjithë ato ritme, gjithë ato mesazhe, bëjnë diçka të thellë brenda trupit tënd. Aktivizojnë sistemin nervor parasimpatik, ai sistemi I qetësimit, I shërimit, I pushimit. Ul rrahjet e zemrës, ul presionin e gjakut, relakson muskujt, ngadalson frymëmarrjen, stimulon trupin të prodhoj ato kimikate të natyrshme të qetësimit dhe të gjumit. Trupi yt nuk duhet të di biologji për ta ndjerë këtë. Thjesht e ndjen, thjesht lirohet, thjesht fle. Është diçka e lashtë ky lidhje mes shiut dhe gjumit. Brez pas brezi, miliona vite, njerëzit kanë fjetur nën tingullin e shiut. Njerëzit e hershëm, strehuar nën shkëmbinj apo nën pemë të mëdha, kanë dëgjuar të njëjtin shi. Baban tënd dhe nënën tënde, fëmijë dikur, janë fjetur me të njëjtin tingull. Gjyshi yt, si fëmijë I vogël nën çatinë e shtëpisë, ka dëgjuar të njëjtin shi. Ky tingull është I trashëguar, është I koduar, është shtëpi. Le të kthehemi brenda, le të hymë sërish në atë dhomë, dhomën e ngrohtë me dritën e zbehtë dhe me shiun jashtë dritares. Dhoma ka aromën e saj të veçantë, aroma e dhomës ku fle njeriu I dashur, aroma e leckave të pastruara, e drunjtëve të vjetruar, e librave të vjetër mbi raft, e lavendës nga jastëku, e ajrit të natës. Ky mozaik aromash është specifik dhe I përsëritshëm. Ndjon nëse di ta identifikosh, ndjen se je shtëpi. Dysheku është I ngrohtë. Ngrohja e trupit tënd ka mbushur uji I shiut që bie mbi kodrat e pyllit, ka udhëtim të gjatë para se të pushojë. Bie mbi gjethe dhe rrëshqet poshtë, bie mbi tokë dhe thithet, bie mbi gur dhe rjedh. Bashkohet me ujin e tjera, bëhet rjedhe vogël, bashkohet sërish, bëhet rek, bashkohet sërish, bëhet lum. Lumzat e natës kanë zë specifik, jo as shumë I lartë, as shumë I ulët, mesatar, uniform, I qetë, si radio e vjetër në background, e pranishme gjithmonë, por pa tërhequr vëmendje. Ai zë I vazhdueshëm I ujit rjedhës krijon diçka që psikologët e quajnë zhurmë e bardhë, tingull I barabartë që mbulon zhurmat e tjera, që mbush hapësirën akustike dhe lë mendjen pa asgjë specifike për të fokusuar. Dhe kur mendja nuk ka asgjë specifike për të fokusuar, mendja fle. Lumzat e natës janë udhëtar. Ata kalon në përpyje dhe në përfusha, në përfshatra dhe në përgropa shkëmbi, në për ura të vjetra prej guri dhe në për vendin ku toka bie poshtë si shkallë gjigante. Çdo gjë pranë tyre, çdo gur, çdo rrënjë peme, çdo gryke ngushtë shkëmbi, ka formën e tij jo rastësore. Uji ka kaluar atje dhe ka lëmuar, ka drejtuar, ka formuar gjithçka sipas ligjeve të veta të butësisë dhe të qëndresës. Uji gjithmonë gjen rrugën, nuk detyrohet, nuk lufton, thjesht rrjedh drejt hapësirës ku ka vend,
drejt drejtimit ku toka të fton. Kjo është mençuria e ujit, qëndresa nëpërmjet lëshimit, drejtimi nëpërmjet rrjedhjes, arritja nëpërmjet ecurisë së ngadalt dhe të vazhdueshme. Ti gjithashtu mund të rrjedhësh. Ti gjithashtu mund të lëshosh. Ti gjithashtu mund të gjesh rrugën drejt gjumit, duke u lejuar të rrjedhësh drejt tij, pa forcë, pa nxitim, pa qëllim të vetëdijshëm, thjesht duke qenë, thjesht duke rrjedhur. Edhe pse reet i mbulojnë plotësisht, yjet janë atje. Ata janë gjithmonë atje, nuk zhduken kurrë, nuk shuhen kurrë. Vetëm reve i fsheh her pas. Shiu i bën rrugët të shkëlqejnë. Uji mbetet mbi sipërfaqen e tyre dhe reflekton çdo dritë. Dritën e dobët të llampave, dritën e zbeht të ndonjë dritare ende të ndezur, dritën e hënës, kur ajo shfaqet për sekond nga boshllëku i vogël mes reve. Rrugët e lagura natën janë pasqyra të herpashershme, pasqyra të thyera, të lëvizshme, por pasqyra. Nëse shikon rrugën e lagur nga lart dritares, sheh botën të dyfishuar, botën e vërtet lart dhe reflektimin e saj poshtë. Dy bota identike dhe të ndryshme, dy versione të njëjtit çast. Dhe kjo dyfishim, kjo mundësi e dy pikave të shikimit, ka diçka meditativ. Të kujton se bota është shumë dimensionale, se realiteti ka shumë sipërfaqe, se asnjë perspektive vetme nuk e tregon gjithçka. Por kjo është filozofi e natës me shi, dhe filozofia ka nevojë për energji mendore, dhe ne sonte nuk kemi energji mendore për filozofi. Ne sonte kemi vetëm qetësi, vetëm shiun, vetëm gjumin. Rrugët do të jenë atje edhe nesër, ato nuk do të shkojnë askund. Pylli, liçeni, malet, fshati, gjithçka do të jetë atje kur të zgjidhesh. Por tani nuk ke nevojë të mendosh për asnjë prej tyre. Tani mund t'i lësh të gjitha jashtë vëmendjes, të largta, të heshtura, si ato rrugë të boshe nën shi. Ti je brenda, ti je i ngroft, ti je i sigurt. Shiu sjell aromë. Kjo nuk është metaforë. Shiu vërtet sjell aromë, kimike dhe reale. Kur pikat e shiut godasin tokën e thatë, lëshojnë substancë të quajtur petriçor, ai aromë specifik dhe i papërsëritshëm i tokës pas shiut. Ai aromi ka cilësinë e kujtesës. Nëse e ke ndjerë ndonjëherë, e kujton gjithë jetën, dhe kur e ndjen sërish, gjithë kujtesa të kthehet menjëherë. Por sonte, toka nuk është e thatë. Shiu ka qenë këtu, ka mbushur tokën, ka lagur gjithçka. Kështu që aroma është e ndryshme. Betët fluturojnë nën shi, në krahët e tyre me pendë rezistente ndaj ujit, duke parë me sytë e tyre nokturn gjithçka poshtë me qartësi perfekte. Bota nuk ndalet kurrë. Bota punon gjithmonë, edhe kur ne flem, edhe kur nuk e shohim, edhe kur mendojmë se asgjë nuk ndodh. Natyra nuk ka pushim të plot, ka vetëm turne. Ditën punojnë disa, natën punojnë të tjerë, dhe kur ne flem, jemi duke i besuar atyre që punojnë natën punën e tyre, duke u thënë, ne pushojmë tani, ju kujdesuni, dhe ata kujdesen. Yjet, ato yjet prapareve, mbajnë gravitacionin e universit. Hëna, e fshehur sonte, vazhdon të tërheqë oqeanet. Dielli, nën horizont, vazhdon të ndriçojë anën tjetër të botës. Toka vazhdon të rrotullohet me shpejtësinë e saj të qëndrueshme, sakt sa duhet, sakt si gjithmonë. Gjithçka është në rregull, gjithçka ecën si duhet, gjithçka është e kujdesur. Ti mund të flesh. Pran lumit, para se ai të bashkohet me lumin e madh, ndodhet ura e vjetër prej guri. Ura ka arkun e saj karakteristik. Guri i saj ka mbyshin e kohës, dhe uji kalon nën të me atë zë të veçantë, më i lartë se zakonisht, pak ekualizues, sikur muzika kalon nëpër kanal të ngushtë dhe bëhet pak me intensitet. Nën shiun,
ura qëndron sakt si gjithnjë. Gurët e saj janë të lagur, por gurët e saj nuk friksohen nga uji. Janë ndërtuar sakt për të qëndruar mes ujit, për të mbështetur ujin nga poshtë dhe shiun nga sipër. Ura është ndërtuar për natë si kjo. Mbi urë, në mes, ka gur të gdhendur. Dikur kishte emra mbi të, por tani ato emra janë shumë të zbehtë për t'u lexuar. Shiu i viteve i kanë ngrënë ngadalë, letrën, siç ngrën gjithçka me durim të mjaftueshëm. Por ura mbetet, funksioni mbetet, kalimi nga njëra anë te tjetra mbetet. Uji nën urë rrjedh me zë. Ai zë godet pilonët e urës dhe krijon rezonancë të lehtë, jo tingull të dukshëm, por dridhje shumë të holla, që ndihen nëse vë dorën mbi gurin e urës. Dridhja ka ritëm, ritmi i lumit, ritmi i ujit, ritmi i natyrës. Nëse qëndrosh mbi urë natën me shi, syt mbyllur, duar mbi parapet të gurt, duke ndjerë dridhjen e lehtë në ngjishtërinj, ndjen se je i lidhur me diçka shumë të madhe dhe shumë të vjetër. Ndjen se lumi ka qenë atje para teje dhe do të jetë. Shiu ndryshon intensitet gjatë natës. Ka momente kur bie pak me forcë, jo stuhi, jo erë, thjesht pak me densitet, si kur kalon klaudi e rënd direkt sipër. Dhe ka momente kur bëhet shumë i holl, pothuajse i padukshëm, vetëm tingull shumë i butë, si buzëqeshja e natës. Tani është kalimi drejt shiu të holl. Shiu po zvoglohet ngadalë, po bëhet i rrallë, po bëhet i butë. Jo nga që ndalet, nuk ndalet, por nga që ka gjetur ekuilibrin e vet të natës, ritmin e vet të qëndrueshëm. Shiu i natës së mesme është shiu i qëndrueshëm, i moderuar, i arsyeshëm. Nuk dëshiron të trazoj gjumtarët. Ka hyrë marrëveshjen e heshtur me natën. Bie, por bie me butësi. Dëgjo tani, dëgjo me vëmendje të qetë. Mund të dallosh ritmin, mund të dallosh atë rregullsi të butë të shiut, pika pas pike, grup pas grupi, val pas vale. Ka pattern, ka ritëm, ka gjuhë. Dhe kur trupi tënd e njeh atë ritëm, fillon të sinkronizohet me të. Frymëmarrja jote ngadalësohet, derisa të ndaj pak të ndjej si bie shi ngadalë. Zemra jote rregullohet. Mendja jote bëhet e rrjedhshme si ujë. Nuk je tu luftuar me gjumin tani, nuk je tu përpjekur ta arrish atë. Thjesht je tu lënë atë të vi, si lën dallgën të marrë kur ri i shtrirë në ujin e ngrohtë. Dallga vjen gjithnjë, gjumi vjen gjithnjë, thjesht duhet t'i lësh. Pylli ka çudinë e vet natën. Kur e rrësohet dhe shiu mbretëron, pylli bëhet temperament tjetër. Nuk është pyll agresiv apo frikshëm. Jo, por ka thellësi, ka dimensione, ka hapësira brenda hapësirave. Midis dy lisave të vjetër, ku toka ka pak depresion dhe grumbullon ujin, është formuar pellg i vogël sonte. Ai pellg do të zgjas disa ditë pas shiut, pastaj do të thithet ngadalë, por sonte është real dhe i pranishëm. Pasqyre vogël rrethore e qiellit të mbuluar me re, e zezë dhe e lëmuar kur shiu pushon për sekond, e mbushur me unaza kur shiu bie sërish. Pellgu i vogël, kjo gjendje ka emra të ndryshëm në tradita të ndryshme. Meditim, kontemplacion, qetësi e brendshme, gjumi i parë. Por pavarësisht emrit, ndjehet njëjtë. E ngrohtë, e gjerë, pas skaje, e qetë. Kur je atje, nuk ndjen muskujt, jo nga që nuk ke, por nga që ata janë kaq relaksuar, sa nuk dërgojnë sinjale. Nuk ndjen peshën e trupit. Thjesht ndjen praninë e butë të sipërfaqes ku je shtrirë. Nuk ndjen të ftohtë, nuk ndjen të nxehtë. Ndjen ekuilibrin. Ky ekuilibër është gjumi.
Jo ai gjumi thelli I ndërimit, jo ende, por dera e tij, pragu I tij, ai çast, sekonda para se gjumi të marrë dhe ti të kalosh plotësisht nga kjo anë e dritares në tjetrën. Je aty tani, je aty sakt. Shiu vazhdon jashtë. Ky tingull I njohur, ky tingull I sigurt, ky tingull I shtëpisë. Je I sigurt, je I ngrohtë, je gati, larg nga çdo rrugë kryesore, atje ku shpati I gjelbër I kodrës, bëhet I pjerrët, dhe pemët e lisit, mbyllin çdo pamje, ndodhet një shtëpi e vogël e vetmuar. Muret e saj janë të bardha, pak të zbehtura nga kohra, dhe dritaret e saj janë me radhë. 2 sipër dhe 2 poshtë, simetri e thjeshtë dhe e bukur. Çdo dritare ka shtylla druri të gjelbër, ngjyrë natyre. Shtëpia e vogël mbi shpat ka banore të vetmuar, një grua e moshuar me emrin Shpresa. Ajo ka jetuar atje gjithë jetën dhe ka parë të gjitha ndryshimet e natyrës nga dritaret e atij koshti. Ka parë pranverat e para, vera I gjata, vjeshtat e kuqe, dimrat e bardhë. Ka parë shirat e mëdha, Rahje tënde të gjatë, të qëndrueshme, besnik. Ato rahje nuk të pyesin ndonjëherë, ato thjesht punojnë, gjithmonë, pandales, pa ankesë. Zemra jote ka rrahur kështu që kur ke qenë I vogël, dhe do të rrahë kështu gjatë gjithë gjumit tënd sonte. Dëgjoj zemrën tënde, jo me vesh, me ndjenjë. Ndije atë puls të qetë, atë ritëm besmik, atë praninë e butë të jetës në gjoksin tënd. Çdo rrahje thot, je gjallë. Çdo rrahje thot, je mirë. Çdo rrahje thot, mund të pushosh. Shiu jashtë dritares ka krijuar sfond perfekt për gjumin. Nuk është I heshtur. Heshtja absolute ndonjëherë e shqetëson mendjen, e bën të dëgjoj shumë fort zurmat e vogla. Shiu mbush atë hapësirë akustike me tingull uniform, të vazhdueshëm, të sigurisë. Tingull që thot, asgjë e papritur nuk do të ndodhë, asgjë e fort nuk do të shfaqet. Vetëm ky shi I qetë, gjatë gjithë natës. Dhe mendja jote, e dëgjuar nga shiu, lëshon roje, lëshon atë vëmendjen e vazhdueshme, atë gatishmërinë e lodhur. Dhe kur roja lëshon, porta e gjumit hapet nga vetia. Ata çaste të mesnatës janë si çaste midis frymëmarrjeve, as brenda, as jashtë, as lart, as poshtë, por mes, në ekuilibrin e plot. Nata ka kaluar gjysmën e saj. Tani fillon udhëtimin e kthimit, jo nga që diçka ndryshon menjëherë, por nga që kaha e madhe ka ndryshuar. Nata tani ecën drejt agimit, sa do të largët të jetë ai. Por agimi është shumë larg akoma. Ka orë të tëra errësire para, ka orë të tëra shio dhe qetësie, dhe gjumi. Nuk duhet të mendosh për agimin. Agimi do të vi vetë, në kohën e tij, kur ti ke fjetur mjaftueshëm dhe trupi yt ka pushuar plotësisht. Agimi nuk ka nevojë për ndihmën tënde. Ai vjen I vetëm. Nata e kaluar mes natës ka diçka magjike. Temperaturat kanë rënë pak, jo shumë, vetëm sa të bëjnë ajrin e natës akoma më të freskët, akoma më të pastër. Batania jote tani ndihet akoma më e ngrohtë me kontrastin e ajrit të ftohtë. Ky kontrast, ngrohti brenda, freski jashtë, është ndër ndjesitë më qetësuese që ekzistojnë. Fëmijët e njohin këtë ndjesi instinktivisht. Kur flen nën bataninë e ngrohtë dhe ajri I dhomës është pak I ftohtë, fëmijët mbledhin veten, mbulojnë supet, shtypin pak hunën nën buzët të batanisë dhe flen thellë e lumtur. Kjo ndenjë primitive dhe e lashtë e mbrojtjes dhe ngrohjes brenda botës së ftohtë jashtë, kjo ndenjë jep paqe absolute. Ti mund ta kesh edhe tani. Je ende fëmia I, brenda gjithë nesh. Ai fëmijë njeh shiun dhe ngrohjen e batanisë,
dhe ai fëmijë lirohet plotësisht kur I jep leje. Imagjino një copë reje, jo re shiu, thjesht re hoshpesh dhe pambuku dhe lehtësie. Ajo copë reje është e bardhë dhe shumë e butë dhe ka... Ti noton brenda asaj re, jo me notatje aktive, thjesht qëndron dhe re të mbaj. Ajo ka mjaft forcë të butë për të mbajtur çdo gjë, edhe ty. Nuk duhet të bësh asgjë, thjesht lëre të mbaj. Kjo imazh të qenit brenda res është imazhi I lashtë I gjumit dhe I ëndërimit. Shumë kultura kanë ëndërruar re. Shumë fëmijë kur I pyesin çfarë dëshirojnë, thonë dua të fluturoj mbi re. Dhe ëndrat e fluturimit mbi re janë ndër ëndrat më të bukura dhe të zakonshme. Sonte nuk duhet të fluturosh mbi re, thjesht qëndro brenda saj. Lëre të rrethoj. Lëre butësinë e saj të hyjë nëpër çdo pore. Lëre të shuaj çdo skaj të ashpër të ditës, çdo kujtim të vrazhët, çdo ndjenjë të pareshtur. Brenda res, vetëm qetësi. Brenda res, vetëm gjumë. Lisi I vjetër pranë shtëpisë ka rënjë kaq të thella sa arrin ujin nëntoksor. Ai e di këtë me çdo fibër të tij. Di ku është uji, di kur po vjen shiu, di kur toka është e etshme apo e ngopur. Lisi I vjetër komunikon me erën nëpërmjet rrënjve, komunikon me erën nëpërmjet gjetheve, komunikon me shiun nëpërmjet çdo sipërfaqeje të tij. Sonte, Lisi I di se shiu ka ardhur. E ka ndier prej orësh, fillimisht ndryshimin e presionit atmosferik, pastaj ndryshimin e aromës së ajrit, pastaj pikën e parë mbi gjethet e majës. Tani e ndjen ujin duke zbritur nëpër lëvore, duke arritur rrënjët, duke u thithur ngadalë. Lisi është I kënaqur sonte. Lisi I vjetër nuk di për kohën ashtu siç dim ne. Ai nuk ka mëngjese dhe mbrëmje siç I ndajmë ne. Ai ka cikle të gjata, cikle dritë e rësire, cikle lagështie thatësie, cikle ngrohtësie ftohjeje. Jetën e tij nuk e mat me orë, por me stinë, me vite, me breza. Dhe kjo perspektivë, kjo pamje e gjerë e qetë, e kënaqur me ritmet e gjata, ka diçka shumë qetësuese. Kur mendon si Lisi, problemet e ditës bëhen shumë të vogla. Shqetësimet bëhen si pika shiu mbi gjethe, të dukshme për moment, pastaj rierin, pastaj harrohen. Cikli vazhdon, gjithçka vazhdon. Ti, si Lisi, rand, pak mistike. Ajo aromë nuk shkon shpejt. Mbetet, qëndron. Mbush ajrin e kopshtit me qëndres. Era e jugut merr pak nga ajo aromë dhe sjell larg, mbi mure, mbi rrugë, nëpër dritare të hapura pak. Dhe ata që janë pranë dritares, ata gjysmë të fjetur me kapakët e rënd, marrin atë aromë dhe thithin pa e ditur, dhe trupi u qetësohet edhe pak më tepër. Aromë e jaseminit të natës, tingulli shiut mbi xham, ngrohtia e bataninës, errësira e butë e dhomës, rrahjet e rregullta të zemrës. Gjithë këto janë shtyllat e gjumit sonte. Gjithë këto janë dhuratat e natës për ty. Ka një çast shumë I hollë, pothuajse I pallogaritshëm, kur truri kalon nga gjendja e zgjimit në gjendjen e gjumit. Ai çast nuk dëgjohet, nuk ndihet plotësisht, thjesht ndodh, si kapërcimi I kufirit mes dy vendeve kur udhëton, pa shenjë, pa trokitje, pa ceremonial. Veç gjendet nga njëra anë, pastaj nga tjetra. Para atij çasti ka paqe, paqe e veçantë, e plot, e pa shtyrë. Mendja është e qetë, trupi është I liruar. Shiu vazhdon jashtë, ai tingull besnik dhe konstant,
dhe ti je plotësisht brënda dhomës tënde, plotësisht brënda momentit tënd, plotësisht brënda vetes tënde. Nuk ke nevojë të shkosh askund tani. Nuk ke nevojë të bësh asgjë. Nuk ke nevojë të mendosh asgjë. Çdo gjë është bërë. Çdo gjë është ndjerë. Çdo gjë është e kujdesur. Tani trupi ka nevojë vetëm për pushim. Trupi ka punuar sot. Ka mbajtur ty. Ka lëvizur. Ka frymëmarr. Ka menduar. Ka ndjerë. Ka bërë mirë. Sigurt, futet brënda ëndrës dhe ngjyros atë me ujë, me qetësi, me ndjenjen e lagështisë dhe të freskisë. Ëndërimi nën shi ka shije specifike. Ëndërimi nën shi ndihet si shëtitje nëpër peizazhe shumë të gjalla dhe shumë të qarta, ku ngjyrat janë pak më të ndritshme se zakonisht dhe aromat janë pak më të forta dhe gjithçka ka cilësi të kristalt, të pastërt. Çfarë do të ëndërrosh sonte? Ndoshta pyjet e pishave me tingujt e tyre specifik? Ndoshta liqenin me pellgun e tij dhe shelgun me degët si flok? Ndoshta urin e gurt mbi lum? Ndoshta shtëpinë e vogël me kopsht të bimëve nokturne? Pavarësisht çfarë do të ëndërrosh, do të jetë e mirë. Truri yt i zgjedh ëndrat me kujdes, i zgjedh nga materialet e ditës dhe nga thellësia e memorjes dhe i bashkon me mënyra të paparashikueshme dhe shpesh shumë të bukura. Besoj trurit tënd sonte, ai di çfarë bën. Brënda teje, brënda çdo njeriu të rritur, qëndron fëmia ai i hershëm, fëmia që dinte gjumin pa mësim, që binte i fjetur kudo dhe kur donte, që nuk luftonte me gjumin, por thjesht i dorëzohej atij me plotësi. Ai fëmijë është akoma atje. Ai nuk ka shkuar askund. Ai di të flesh. Ai di të lëshoj. Ai di të besoj se bota do të jetë atje kur të zgjohesh. Sonte, lëre atë fëmijë të drejtoj. Lëre atë të marrë dorën e trupit tënd të lodhur të rritur dhe ta çojë nga gal, me butësi drejt gjumit. Mos mendo si të rriturit mendojnë, me lista dhe plane dhe shqetësime. Mendo si fëmia mendon. Shiu është i bukur, batania është e ngrohtë. Nesër do të ketë kohë për gjithçka. Shiu i natës ka gjumur fëmijë të panumërt, ka gjumur prindër të lodhur dhe pleq të mençur dhe të rinj me zemra plot ëndra. Ka gjumur bota punon me durim. Bota nuk nxiton. Bota di se gjërat e mira kërkojnë kohë dhe se koha e dhënë gjërave të mira është investim, jo humbje. Ti gjithashtu po punon sonte, brënda gjumit. Truri po filtron, po ndan të rëndësishmen nga të parëndësishmen, po ruan çfarë duhet ruajtur, po lëshon çfarë duhet lëshuar. Kjo punë e brendshme e gjumit është po aq e rëndësishme sa çdo punë që bën zgjuar. Besoji asaj pune. Lëre atë të bëhet pa ndërhyrjen tënde. Ti nuk duhet të kontrollosh, ti thjesht duhet të flesh. Ndodh diçka e veçantë 2 orë para agimit. Kjo është ora e gjumit më të thellë, ora kur njeriu është më larg zgjimit, ora kur ëndrat janë më të gjalla dhe trupi është plotësisht i liruar. Shiu ka ndryshuar pak sërisht, është bërë akoma më i holl, akoma më i butë. Pothuajse dëgjohet si buzëqeshje shumë e zbehtë, si tingull shumë larg, si kujtimi i tingullit, por vazhdon me bjesnikërinë e vet absolute. Natën para agimit, qielli ka cilësi specifike edhe prapareve. Ka atë nuancë shumë të zbehtë të erës së agimit, ngjyrë shumë të hershme dhe shumë të lehtë. Por kjo ngjyrë nuk ndërhyn, nuk disturbon, mbetet e fshehur prapareve, e hershme e butë, premtimi largat. Agimi nuk disturbon gjumin. Agimi nuk bie mbi zgjumtar duke bërtitur. Agimi vjen ngadalë.
shumë ngadalë, shumë me butësi, shumë me kujdes. Fillon si ide e dobët drite larg horizontit, pastaj bëhet pak më e qartë, pastaj pak me ngjyrë, pastaj pak me dritë. Kjo tranzicion zgjat orë. Ka shumë kohë akoma, ka shumë gjumë akoma, ka shumë ëndrime akoma. Mos e ço mendjen atje. Kthe vëmendjen tek shiu, tek frymëmarrja jote, tek rrahjet e zemrës, tek ngrohti e batani. Tani, ndërkohë që kthehesh, shiu është akoma atje, dhe do të jetë atje, dhe do të bjerë e të bjerë, gjatë gjithë natës, gjatë gjithë gjumit tënd. Nuk ke nevojë ta mbash mend, nuk ke nevojë të dëgjosh me kujdes. Thjesht le mendjen e saj të dëgjojë në background, si muzika e butë në përdhom, ndërkohë që bën gjëra të tjera. Prezente, por jo e imponuar, ekzistuese, por jo dominuese. Diku shumë larg, agimi vazhdon të gatuhet ngadalë prapa horizontit. Ngjyrat e para, portokallish shumë i zbehtë, roz shumë e hollë, fillojnë të shfaqen si ide të brishta. Por kjo ngjyrë nuk ka arritur ende. Është shumë larg, është shumë e vonë, apo shumë herët për t'u shqetësuar me të. Tani është ora e gjumit. Tani është ora e pushimit. Tani është ora e ëndërrimit. Çdo gjë që duhet bërë nesër, do të bëhet nesër. Çdo gjë që duhet menduar nesër, do të mendohet nesër. Mendja jote do të ketë të gjithë energjinë e nevojshme për të gjitha ato gjëra, por vetëm nëse fle mirë sonte, vetëm nëse i jep vetes atë pushim të thellë dhe të plot. Kështu që ti ke arsye praktike dhe të qartë për të fletur, jo vetëm nga që është mirë dhe e rehatshme, por nga që gjumi është investim, gjumi është kujdes për veten, gjumi është akti i parë i gatishmërisë për nesër. Dhe tani, çdo gjë është gati, trupi është gati, mendja është gati, dhoma është gati, shiu është gati. Mund të kesh lejen tënde, leje nga vetja, leje nga pritjet, leje nga mendimi i vazhdueshëm, leje të pushosh. Ti e meriton këtë pushim. Ka një pikë, ajo pika e fundit e ndërgjegjësimit para gjumit, kur gjërat fillojnë të jenë pak jo lineare, ku mendimi nuk ndjek logjik të rrept, ku imazhet vijnë të palogjikshëm, por me ndjenjë shumë të plot, ku fjala dhom mund të evokojnë fushë të gjerë, ku tingullori i shiut mund të bëhet tingull i detit larg. Kjo është porta, kjo është vendi ku imagjinata dhe realiteti fillojnë të ndajnë kufirin e tyre dhe bëhen gjysmë transparent njëri ndaj tjetrit. Kjo është bukur, kjo është normale, kjo është natë. Mos u frikso nga kjo jo. Shiu vazhdon. Ai do të vazhdoj gjatë gjithë natës. Ai do të bjerë mbi çatin tënde dhe mbi çatit e të gjithë të tjerëve, mbi pyjet e pishave dhe mbi kodrën e lisave, mbi pelgun e pyllit dhe mbi urën e gurte, mbi shelgun dhe mbi liçenin e urtë, mbi kopshtin e ilit dhe mbi shtëpinë e vogël të shpresës mbi shpatë. Shiu vazhdon dhe bota flenën të, dhe ti flenën të. Mos dëgjo me vëmendje aktive tani. Thjesht leje tingullin të ekzistojë. Thjesht leje atë të jetë sfond. Thjesht leje gjithçka të jetë ashtu siç është. Shiu i shiut, nata e natës, gjumi i gjumit. Trupi yt po zbin, jo rënje, zbirje, e ngadalt dhe e butë, si gomonia e lëshuar ngadalt duke zbritur nëpër ujë të qetë. Bëre frymarrje të fundit të ndërgjegjshme. Mbaje pak, deri 4. Lëre të shkojë ngadalë, deri 8.
Tani lër frymarrjen të vazhdoj vetë. Tani lër mendjen të vazhdoj vetë. Tani lër gjithçka të vazhdoj vetë. Natën tënde sonte ka shumë orë akoma. Shumë pushim, shumë shërim, shumë ëndërime. Shiu do të jetë atje, errësira do të jetë atje, ngrohtia do të jetë atje, të gjitha do të jenë atje, duke mbrojtur, duke rrethuar, duke mbajtur. Ti nuk duhet të bësh asgjë tjetër, ti tashmë ke bërë çdo gjë. Ti ke dëgjuar, ti ke qetësuar trupin. Shiu vazhdon të bjerë, i butë dhe i qëndrueshëm, mbi çdo gjë, mbi pemën e mollës me degët e harkuara, mbi gurin e sheshtë pranë çezmës, mbi shelgun me flokët e gjata, mbi urën e gurtë mbi lum, mbi kopshtet dhe pyjet dhe malet dhe liqenet, mbi ty. Shiu i natës të mbulon me butësi. Nata të mbulon me butësi. Gjumi të mbulon me butësi. Je i sigurt. Je i ngrohtë. Je i qetë. Je duke fjetur. Kur gjumi bëhet i thellë, ai gjumi vërtat, i plot, i pa lëkundur, trupi kalon në përval. Nuk janë val të dukshme. Nuk janë val që ndihen nga jashtë. Janë val të brendshme. Val të trurit. Val të qelizave dhe të sistemeve. Val shërimi. Gjatë gjumit të thellë, truri lëshon hormone rritjeje. Jo vetëm për fëmijët, por për të gjithë. Ato hormone riparojnë indet, forcojnë muskujt, rivendosin ekuilibrat. Sistemi imunitar bëhet aktiv, lufton, pastron, mbron. Qelizat e lëkurës rinovohen. Qelizat e trurit rregullojnë lidhjet e tyre, konsolidojnë kujtesën, heqin mbetjet metabolike. Gjumi i thellë është furneca e vogël e shërimit brenda jush. Punon pa zhurmë, pa dritë, pa ndërhyrje. Punon vetëm kur I jepet hapësira. Dhe kjo hapësirë është pikërisht ajo që po ndodh tani. Ti po I jep trupit tënd kohën dhe hapësirën që I nevojitet. Shiu jashtë vazhdon me ritmin e tij të qëndrueshëm. Nuk është I njëjtë me shiun e orës së parë të mbrëmjes. Ka ndryshuar, ka evoluar, siç ndryshon çdo gjë gjatë natës. Por vazhdon të jetë shiu, vazhdon të jetë I besuar, vazhdon të bëj punën e tij. Pik pas pike, çast pas çasti, nata kalon. Kur gjumi është I thellë dhe ëndërrimi fillon, lind peizazhi I të brendshëm. Çfarëdo peizazhi të brendshëm ke, ai është I yti. Askush tjetër nuk e ka të njëjtin. Askush tjetër nuk mund ta hyjë pa leje. Ai është territori I sigurt I brendshëm, vendi ku mund të shkosh gjithmonë dhe gjithmonë të gjesh qetësi. Sonte, shiu ka ngjyrur edhe peizazhin tënd të brendshëm. Edhe atje, në botën e ëndrës, bien pika të holla shiu. Edhe atje, toka nuhaton, gjethet shkëlqejnë, uji rrjedh në përshtigje. Edhe atje, ke ngrohtinë dhe mbrojtjen dhe paqen. Edhe ëndrrën tënde e mbulon shiu I butë I natës. Larg, shumë larg nga çdo tokë, oqeani I natës është I pafund dhe I thellë. Nuk ka bregdet atje, nuk ka horizont të dukshëm, vetëm ujë dhe qiell dhe re dhe shi.
Shiu mbi oqean krijon tingull të ndryshëm nga shiu mbi tokë. Është tingull i shpërndar, pa sipërfaqe të forta për të reflektuar. Thjesht pikë që bien mbi ujë dhe bashkohen me të. Thjesht ujë që kthehet tek uji. Valët e oqeanit të thellë janë të gjata dhe të ngadalta natën. Jo si valët e Bregdetit, ato valë të shkurtra dhe të shpejta që kërcejnë mbi gur. Valët e oqeanit të thellë janë lëvizje masive, ngritje dhe ulje e miliarda tonëve ujë. Lëvizje kaq e ngadalt, sa pothuajse nuk e ndjen kur je mbi të. Thjesht një zbitje dhe ngritje shumë e butë, shumë e rregullt, si frymëmarrja e botës. Imagjino veten mbi atë oqean, jo në ujë, por sipër ti, duke notuar pa forcë. Valët e gjata të oqeanit të ngren ngadalë dhe të zbresin ngadalë. Ngritje, ulje, ngritje, ulje. Ritmi i tyre është si frymëmarrja, si zemra, si gjumi. Nën sipërfaqen e oqeanit, thellë, ku drita nuk arrin, jetojnë krijesa që asnjë sy njerëzor nuk i ka parë. Ato krijesa jetojnë në errësirë absolute dhe ndihen plotësisht rehat atje. Errësira nuk është edhe ti ke shenjat e tua, edhe shtëpia jote ka kujdesin e vet, edhe dhoma jote ka ngrohtësinë e vet. Edhe ti, ndërkohë që flesh, ke rrahjet e zemrës dhe frymëmarrjen dhe të gjitha sistemet e tua të brendshme, duke punuar me kujdes dhe me dashuri. Ti je i kujdesur. Tani, pikërisht tani, ndëgjo frymëmarrjen tënde. Nuk duhet ta ndryshosh. Nuk duhet ta kontrollosh. Thjesht vëzhgoj atë, si vëzhgon lumin nga bregu, i pranishëm, i kujdesshëm, por pa ndërhyrje. Frymëmarrja hyn, gjoksi hapet pak, mushkërit mbushen me ajër të pastër, me ajër të lagësht dhe të freskët të natës me shi. Ky ajër mbart oksigjenin drejt qelizave, miliarda qeliza në miliarda inde, dhe çdo qeliz merr çfarë i nevojitet. Pastaj, frymëmarrja del, gjoksi lirohet, mushkërit zbrazin, dioksidi i karbonit del në përgoj apo hund, del ngadalë dhe plotësisht. Me të, del edhe tensioni i mbledhur, del edhe ndonjë mendim i mbetur, del edhe shqetësimi i fundit i ditës. Brenda, pastrim dhe ushqim. Jashtë, lëshim dhe lirim. Kjo është frymëmarrja. Kjo është akti i parë dhe i fundit i çdo dite. Kjo është gjëja e parë që bëm kur ardhëm në botë, dhe gjëja e fundit para gjumit të thellë. Dhe ndërmjet, ajo ka qenë gjithmonë atje, e besueshme, e vazhdueshme, e sakt. Çdo frymëmarrje sonte është frymëmarrje gjumi. Çdo frymëmarrje sonte është thellim pak më shumë drejt pushimit. Ndëgjo. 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 Nata ka zërin e saj fundor, atë zë që vjen pak para agimit, kur gjithçka është qetë dhe errësira është ende e plot. Është zë i butë dhe i gjerë dhe i ngrohtë. Nuk është tingull i veçantë,
është kombinimi i të gjithë tingujve të natës. Frumëmarrja jote tani është aq e ngadalt sa nuk e dëgjon dot. Vetëm ndjesia e lehtë e ngritjes dhe zbirjes së gjoksit. Shumë pak, shumë butë. Si dalg shumë e vogël mbi sipërfaqen e liçenit të qetë. Ndërkohë që ti flen edhe të tjerët. Fle nëna me foshnjën e sapo lindur të mbështjell pranë saj, duke frymëmarr një kohshëm, ritmet e tyre të marra bashk si dy instrumente të njëjtit orkestër. Fle plaku i malit me duart e mëdha mbi batanin prej leshi, me frymëmarrjen e thellë dhe të rregullt të atij që ka mësuar prej kohësh të lëshoj ditën me qetësi. Fle studenti i ri i shtrirë mbi librat e hapur, kokën mbi krah, duke ëndërruar ndoshta formulat e matematikës apo ndoshta peizazhet e verës. Flet gruaja me mantelin gri pranë liçenit, ajo që ktheu shtëpi me qetësinë e ujit brenda saj, dhe fle thellë si dikush që ka paguar çmimin e gjumit me vëmendjen e plot ndaj bukurisë. Flen artani i lodhurit, i shtrirë mbi dyshekun prej leshit të bujtinës, me ritmin e rrëkës së jashtme të futur brenda gjumit të tij. Flen edhe liri, me qiriun e lavendës pothuajse të shupur, me flagzën e fundit ende duke i ndriçuar faqen me dritë shumë të zbehtë portokalli. Miliona njerëz flen tani, nëpër të gjitha oret e kohës, nëpër të gjitha kontinentet, nëpër të gjitha klimat. Flen nën shirat e tyre, nën hënat e tyre, nën qiejt e tyre. Flen me frymëmarrjet e tyre dhe zemrat e tyre dhe ëndërimet e tyre. Ti je një prej tyre. Ti je i lidhur me ta, me atë lidhje të heshtur dhe të plot të gjumit të njerëzimit. Kur, asnjëherë, nuk flesh vetëm. Ora para agimit është ora e gjumit më të ëmbël. Kjo nuk është thjesht ndjenjë. Biologjia e konfirmon. Trupi ka bërë shumicën e punës riparuese. Temperatura e brendshme. Kjo është fundja e shiut. Jo mbarimi. Shiu mund të rifilloj, mund të ndalet e të filloj sërish. Natyra nuk ndjek oraret tona. Por kjo fazë e shiut të natës, shiu i dendur i mesnatës dhe i orëve të para, ka bërë punën e vet. Ka larë, ka ushqyer, ka mbushur, ka bërë muzikë, ka sjell gjumë. Tani bota nën shi është e ngopur me mirësi. Toka ka marrë ujin e nevojshëm. Pemët kanë thithur, liçenet janë plotësuar. Rrekat rrjedhin me fuqi dhe njerëzit, gjithë ata njerëz nën shirat e tyre, nën çatit e tyre, nën bataniket e tyre, kanë fjetur. Pika e fundit e shiut mbi xhamin tënd. A e dëgjon? Bie but, rrjedh ngadalë nëpër xham, bashkohet me ujin tjetër poshtë, zhduket, dhe pastaj heshtja. Heshtja e plot, e re, heshtja e pas shiut, heshtja e botës së larë dhe të qetë. Heshtja pas shiut ka cilësi tjetër nga heshtja e zakonshme. Heshtja e zakonshme mund të jetë bosh, mund të ndihet si mungesë, si vakum. Por heshtja pas shiut është e mbushur me lagështinë e ajrit, me aromën e tokës, me tingujt shumë të largët të ujit që vazhdon të rrjedh kubo. Është heshtje e kënaqur, heshtje e ngopur, heshtje e njëjtë me shiun e fundit të shiut. E bëra atë që duhej bëj. Nën këtë heshtje të kënaqur, bota pushon plotësisht. Nuk ka zhurmë makinash, ato janë dalur prej orësh. Nuk ka zëra njerëzor, të gjithë flen. Nuk ka tinguj të punës, apo lojës, apo bujës. Thjesht natyra pas shiut, e qetë dhe e ngopur, dhe e kënaqur. Dhe ti, brenda kësaj heshtjeje, flesh.
Larg, shumë larg, agjimi ka filluar. Nuk e sheh, sytë e tu janë të mbyllur dhe kapakët e tu janë të rëndë siguri. Nuk e ndjen, trupi yt është akoma i thellë në ngrohtinë e bataninës, por agjimi ka filluar gjithsesi. Fillimisht, qielli mbi lindje ndryshon ngjyrë pak. Nga e zeza absolute, fillon një ngjyrë e errët, pothuajse jeshile, si ngjyra e thellë i detit para stuhisë, por jo stuhia, vetëm ngjyra. Pastaj Ka kohë të ndërosh akoma. Ka kohë të pushosh akoma. Nata na mëson gjëra që dita nuk mund t'i mësoj. Na mëson heshtjen. Na mëson të lëshojmë. Na mëson se bota vazhdon edhe pa mbikëqyrjen tonë, edhe pa ndërhyrjen tonë, edhe pa shqetësimet tona. Gjatë orëve të gjumit ndodhin shumë gjëra pa ne. Bota vazhdon të rrotullohet. Yjet vazhdojnë udhëtimet e tyre. Bimët vazhdojnë fotosintezën e kufizuar të natës. Kafshët vazhdojnë gjetjen e ushqimit apo pushimin. Lumenjt vazhdojnë rrjedhjen. Ret vazhdojnë formimin dhe shpërndarjen. E gjithë kjo makineri e madhe e botës punon pa u ndalur dhe nuk ka nevojë për ne gjatë gjumit. Kjo është ndjesia çliruese e natës. Realizimi se nuk jemi të domosdoshëm çdo sekond. Se bota nuk ndalet nëse pushojmë. Se mund të lëshojmë kontrollin dhe gjithçka do të jetë mirë. Ky çlirim, çlirimi i kontrollit, çlirimi i mbikëqyrjes, çlirimi i shqetësimit është thelbësor. Njeriut modern i duket i vështirë. Ne jemi mësuar të kontrollojmë, të planifikojmë, të ndërhyjmë. Jemi mësuar të mendojmë se nëse ndalojmë, gjithçka do të shkojë keq. Por nata na tregon çdo herë se kjo nuk është e vërtetë. Çdo natë, bota vazhdon pa ne. Çdo mëngjes, gjithçka është akoma atje. Çdo agim, jeta kthehet e plot dhe e gatshme. Mund t'i besosh natës, mund t'i besosh gjumit, mund të lëshosh. Era e mëngjesit të hershëm, ajo erë shumë e lehtë që fillon pak para agimit, prek gjethet e para. Gjethet janë të lagura akoma nga shiu, dhe kur era i prek, ato bëjnë tingull të ndryshëm nga zakonisht. Tingull më të rënd, pak me cilësi metaliku, tingulli ujit dhe drurit bashk. Ky tingull është shumë i ulët, pothuajse inekzistent. Vetëm nëse dëgjon me shumë vëmendje, nëse heshtia rreth jush është absolute, mund ta dëgjosh atë fshfëritje shumë të butë të gjetheve të lagura nën erën e hershme. Por ti nuk ke nevojë ta dëgjosh. Ti flen. Sistemi i dëgjimit tënd ka zvogluar ndjeshmërinë e tij. Njëra nga veprimet e para dhe të fundit të gjumit. Tingujt e jashtëm arrin tek truri si sinjale shumë të zbehta, të filtruara, të paqësuara. Pastaj zog tjetër, nga drejtim tjetër, edhe ai me nota të hershme, tentativ, gati. Dhe ngadal, sikur me marrëveshje të heshtur, zogjt fillojnë të këndojnë. Jo të gjithë me njëherë, por njëri pas tjetrit, duke shtuar zërat e tyre në korin që po formohet. Ky kori hershëm i mëngjesit, i quajtur shpesh dawn chorus, është një nga tingujt më të bukur natyrore që ekzistojnë. Është muzikë e papërgatitur, e papraktikuar, e papërsëritur kurrë ndonjëherë saktësisht një lloj. Çdo mëngjes, kori i ri, me të njëjtët artist, por me interpretim të ri, spontan, të gjallë. Por ti nuk e dëgjon ende plotësisht, je shumë thellë. Ky tingull, sado i bukur, arrin tek ti si jehon shumë e largët, diçka të ndjen se ndodh,
Diçka njeh se është atje, por nuk të nxjerr, nuk të trazë, thjesht bëhet pjesë e sfondeve, pjesë e muzikës gjithë prafshishme të gjumit. Trupi ka cikle gjumi prej rreth 90 minutave. Pas çdo cikli, ka moment shumë të shkurtër ku gjumi bëhet pak më i lehtë, ku mund të zgjohesh nëse ka arsye, por nëse nuk ka arsye, kaloni shumë shpejt drejt ciklit tjetër. Ti je tani ndoshta në një nga ato momente kthimi, ndoshta je pak më i ndërgjegjshëm se 5 minutat e fundit, ndoshta dëgjon shiun dhe gjethet dhe zogjt pak më qartë. Kjo është normale, kjo është e mirë. Nuk do të thotë se je zgjuar, thjesht do të thotë se cikli kaloi dhe truri kontrollon shpejt situatën. Situata është mirë, gjithçka është mirë. Ti mund të kaloni drejt ciklit tjetër, drejt gjumit tjetër të thellë, të ëmbël, të shërues. Lëshoji kapakët sërisht, lëshoji muskujt sërisht, lëshoji mendimin sërisht. Shiu është atje, i holl tani, por akoma i pranishëm. Ngrohti është atje, e njëjtë, e besuar, e qëndrueshme. Errësira është atje, e butë, e mbrojtur, e sigurt. Gjithçka si e lëshove, gjithçka si duhej të jetë. Kalo brenda sërisht, kalo drejt gjumit. Ekziston një gjendje të cilën medituesit e njohin, gjendje të cilën fëmijët e njohin natyrshëm, gjendje të cilën pak të rritur arrin të gjejnë rregullisht, ku mendja është krejtësisht e qetë, jo e shtypur, jo e kontrolluar, jo e Ke lëshuar gjithë ato me frymëmarrjet e tua, me qetësinë tënde, me natën dhe me shiun dhe me gjumin. Dhe tani je afër asaj qetësie të madhe. Ndoshta e ndjen tani, ndoshta jo me fjalë. Fjalët janë shumë grumbulluese për momentin tani, por e ndjen si ndjesi, si hapësirë, si lehtësi shumë të butë. Kjo je ti kur je i qetë. Kjo je ti kur nuk je i mbuluar me gjithë shtresat e ditës. Kjo je ti natyrë, edhe i plot, edhe i lirë, edhe dhoma fle. Jo dhoma si ndërtesë, dhoma si hapësirë, si atmosferë. Ngjyrat e saj janë zbehur tani, nuk ka ngjyrë nate, gjithçka është shkallë e grisë dhe e zezës. Format e mobilive janë silueta të buta, jo objekte të ndara. Çdo gjë ka humbur skajeve të ashpra dhe ka marrë formë të zbutur, të ëmbël. Qiria e lavendës ka shupur, aroma e tij mbetet pak akoma, e lehtë, e zbehtë, si kujtim arome, sesa arome vërtet. Ajo arome fundit e lavendës është si lamtumir e butë e natës. Dritarja e hapur pak ka sjell erë shumë të lehtë brenda, erë e freskët e natës që ka tretur, erë e drungut të lagur, erë e tokës pas shiut. Ajo erë qarkullon shumë ngadalë në përdhom, prek çdo cep, prek çdo sipërfaqe, prek edhe faqen tënde me të ftohtë shumë të butë. Ky i ftohtë i lehtë mbi faqe, ndikimi i vetëm i botës së jashtme që arrin tek ti, është i mirëpritur. Ndihet i freskët dhe i pastër dhe i gjallë. Ndihet si ajri i parë pas gjumit, ose për ty sonte, si ajri i fundit para gjumit të thellë. Gjithë kjo natë me shi, me qetësi, me udhëtime të imagjinuara në përpyje dhe male dhe bujtina dhe liçene, ka qenë udhëtim i qetë, i ngadalt, i butë, udhëtim jo drejt ndonjë destinacioni të jashtëm, por drejt brendis, drejt asaj pjese të vetes që di të qetësohet, që di të lëshoj, që di të flesh. Ti e ke gjetur atë pjesë sonte. Ndoshta ishte e fshehur pak, ndoshta duhej pak kohë dhe pak rrëfim, dhe pak shi, dhe pak qetësi, por e gjete,
Dhe ajo pjesë, ajo qetësi e brendshme, ajo kapacitet për pushim të thellë, është gjithmonë e pranishme. Nuk shkon askund, nuk humbet. Mund të kthehesh tek ajo çdo natë, me shiun tënd apo pa të, me errësinë tënde apo me dritën e hënës, me dimrin. Ai thot, jam kënaqur të bëja shoqëri sonte. Ai thot, kam larë gjithçka që duaj larë. Ai thot, bota është e pastër tani dhe e freskët, dhe e gati. Ai thot, edhe unë do të pushoj pak, por do të kthehem. Do të kthehem gjithmonë, kur bota të ketë nevojë sërish. Ai thot, fle mirë. Dhe ti dëgjon fjalët e fundit të shiut me ato vesh shumë të brendshëm. Ata vesh që dëgjojnë edhe kur mendja fle. Dëgjon dhe kupton pa fjalë. Kupton me trup dhe me ndjenjë, dhe me atë dituri të hershme që shiu ke gjithmonë pasur. Je mirë, je i shëruar, je i qetë, je i fjetur. Nata ka dhuruar çdo gjë sonte. Ka dhuruar errësinë dhe qetësinë, dhe shiun. Ka dhuruar tingujt dhe aromat, dhe ngrohtinë. Ka dhuruar pushimin dhe shërimin dhe ëndërimin. Bota jashtë është e larë dhe e re. Kur agimi të vi plotësisht, orë të tëra nga tani, do të gjej botë të pastër. Gjethet do të shkëlqejnë. Uji do të qëndroj si perl mbi çdo sipërfaqe. Era do të jetë e freskët dhe e mbushur me aromë të tokës, dhe barit, dhe luleve. Rrugët do të jenë të lagura, por jo të vështira. Thjesht të lagura me atë dritësi specifike të passhiut. Por kjo gjithë bukurie e agimit është larg akoma. Ka kohë, ka gjumë, ka pushim. Ti je mirë ku je. Ti je mirë ashtu siç je. Ti fle dhe ëndërron, dhe pushon dhe shëron. Dhe nata, kjo natë e gjatë dhe e butë dhe e mirë, mbetet rreth teje si përqafimi ngrohtë, si mbuloje padukshme, si dashuri e heshtur e errësirës dhe shiut. Ky rrëfim ka mbërritur deri këtu. Ka ecur me ty nëpër natën e gjatë. Ka bërë shoqëri gjatë orëve të qetësisë. Ka qenë zëri i butë mbi sfond të shiut. Por tani rrëfimi po tërhiqet ngadalë, si vale gjatë e oqeanit që tërhiqet mbrapsht, e butë dhe ngadalt, pa bujë. Ty dhe shiu në fundit të hollë, ty dhe heshtin, ty dhe frymëmadhrjen, ty dhe zemrën tënde besnik, ty dhe gjumin tënd të thellë. Mos më ndiq, mbeta, qëndro ku je, shtrirë, i ngrohtë, i mbuluar, i sigurt. Lëre rrëfimin të shkojë si gjithçka tjetër e kësaj nate, me qetësi, me butësi, pa rezistencë. Dhe mbete ty, dhe gjumi yt, dhe qetësia jote, dhe paqja jote. Tani mbetet vetëm kjo, frymëmarrja jote, rrahjet e zemrës sate, ngrohtia e bataninës, errësira e butë, dhe diku, shumë larg apo shumë afër, tingulli i fundit i shiut. Vetëm kaq, vetëm kjo, nuk ka asgjë tjetër të nevojshme, nuk ka asgjë tjetër të bësh, nuk ka asgjë tjetër të mendosh. Bota është e qetë, nata është e plotë, ti je i sigurt, ti je i ngrohtë, ti je i mbrojtur. Lëre veten të zbresësh, thellë, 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 drejt asaj errësire të butë dhe të ngrohtë, që pret. Errësira e gjumit nuk ka fund,
është e gjerë dhe e pafundme, dhe e butë si velur, si pambuk, si re. Mund të zbresësh brenda saj pafund, dhe gjithmonë do të gjesh vetëm rehati, vetëm qetësi, vetëm paqe. Zbrit. Zbrit ngadalë. Zbrit me besim.